بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اسال الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. نبدا باذن الله تعالى في هذه الليله بدراسة متن مختصر بسيط هو متن الأصول الستة. نعم. مسكت على الدرر الله صلوات من بروفيد النبي صلى الله عليه وسلم فامين الانتشو في تيدين فو المراف بار ادو صلى الله عليه وسلم ادو يو ادنا نها بي سوكسس نكت شرشي نيدن اكسل بودا نهر U thot në mënyrë të shkurtër do të flas për gjashtë parime ose gjashtë çështje të rëndësishme. Allah subhanahu wa ta'ala dhakara fi kitab wa kadhalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam usul sita la bud min ma'rifati. Allah e lartë madhëruar na ka treguar ne që çdo besimtar duhet të njohë dhe të di gjashtë parime ose gjashtë kushte mund të thënë. نعم، هذه الأصول الستة، الأصل الأول إخلاص الدين لله سبحانه وتعالى. Këto gjasht kushtet ose parime, e para tyre është sinqeriteti ndaj Zotit lartë madhëruar. Labud an nukhlis al-ibada lillah subhanahu wa ta'ala, an takun al-ibada khalisa lillah subhanahu wa ta'ala. Pra, është domosdoshme që adhurimi që ne bëjmë për Allahun e lartë madhëruar të jetë i pastër, i sinqert vetëm për të. Wa li hadha la bud an yuhad Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye duhet që në gjithë adhurimet tona të njësohet Allahu i lartë madhëruar. Wa la yushrik billahi shay'an. Dhe mos i shoqërohet Zotit asgjë në adhurim. Al ibada la tuqbal illa bi ikhlas ad-din lillah subhanahu wa ta'ala. Prandaj që adhurimi nuk do të pranohet vetëm duke qenë i pastër dhe i sinqertë për Allahun. Faman arada bil ibada mathalan mura'at an-nas madh an-nas. Ai i cili shikon tek adhurimet ose bën adhurimet në për sy e fajësisë të njerëzve, aw abada ghayra Allah ma Allah, apo adhuron dikë tjetër duke e parazuar me Zotin xhelel xhelalu, faqat ashra. Ky njeri normal që ka bërë shirk. والله سبحانه وتعالى قال في الحديث القدسي الله ان الحديث القدسي فقط انا اغنى الشركاء عن الشرك un nuk kam nevoj që njerëzit më vendosin mu partner ose shok. Man amila amalan ay amal, kush bën çfarë do lloj pune, ashraka fi ma ghayri, më shoqëron ti kjo punë dikë tjetër me mu, taraktu wa shirk, do ta lë atë dhe punën e tij. Idhan la bud an takun al ibada khalisa lillah wa la sharika. Pra, patjetër duhet që adhurimi të jetë i pastër dhe i sinqert vetëm për Allahun e lartë madhëruar. At tauhid huwa ifrad Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi që është njësimi i Allahut do thotë ta veçosh Allahun e lartë madhëruar në adhurim. إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. Pra ta veçosh Zotin e lartë madhëruar këto tre tauhidet që ne gjithmonë i kemi përmendur më sonë. Tauhid al-rububia. Në njësimin e rububies, pra në veprimet e Zotit. Wa tauhid al-uluhia. Ta njësosh Allahun në veprimet e tuja, pra në adhurim. Wa tauhid al-asma'i was-sifat. Do ta njësosh Zotin në emrat dhe cilësitë e tij. Qul inna salati أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول للناس وأن نتبع هذا النبي عليه الصلاة والسلام في ماذا؟ قل إن صلاتي أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلن هذا للناس أي أن العبادات كلها لله. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam urdhërua nga Allahu i lartë madhëruar që thot thuaj se namazi im, pra që do thot adhurimet që do të bëj të jenë vetëm për Allahun e lartë madhëruar. Qul inna salati ay a'mali badaniyya min a'malihi as-salat.
Thuaj namazin, që do thot, adhurime fizike, të gjithë këto janë urdhëruar që t'ja dedikoj dhe të vëqoj me të Allahu Gjellë Gjellalu. Wa nusuki ai dhe bihati, a'mali malia o men a'dhamiha az-zaka wa dhabh lillahi rabbil alamin. Kurbani i, që do të thot, punët e pasuris, pra edhe ke punët e pasuris, që në këtë rrasë është zekapi, apo kurbani, jam i obliguar që të veqoj Allahun e lartë madhëruar në këtë adhurim. Mene me di khalqa. Pra kusha i cili e kryojë? O mene me di arzohënë. Kusha i cili në funizohënë? O mene me di bedi hërgjenë. Mene me di bedi hërgjenë, kushënë. Kush është a i cili në dorën e ti, është gjedeti, që i fut dhe i vendos njerëzit në gjenet. Allah subhanahu wa ta'ala. Pra Allah. E në kej për jërë bedra i Allah. Logika është atër, si mund të adhurohet dikush tjetër përveç ti? Kej për jërë bedra i Allah. Si mund të lutemi ose ti lutemi dikush tjetër përveç ti? Kej për jërë bedra i Allah. Hakët e më të arim. Si mund dhe të bën kurban për dikët tjetër si shenjë respekti dhe madhërije ndaj atyre? Khalaq Allah khalaq, liman. Pra Allahu i krijoi krijesat për çfarë arsye? Lima khuliqna? Pra pse u kriju? Khuliqna hatta na'bud Allah subhanahu wa ta'ala. Pra u kriju që ne të adhurojmë Allahun e lartë madhëruar. Hal yastati' ahad min al-khalq an yuqaddim lana shay qalil aw kathir aw yarfa'na illa ila arada Allah subhanahu wa ta'ala. Pra a ka mundësi që krijesat na japin ne diçka pak apo shumë? Thot, e ka në tohët mundësi, nëse Allahu i lartë madhëruar nuk dhe të donëte, pra që do thot, gjdo gjë është me dëshirën dhe me vullnetin Allahu. I dhe lamë, i dhe të alak, i dhe billah. Pra, unë nuk mundë të lidhe në asë këmë tjë dhe përveç të në Zotin tim. Ad-dua, al-isti'an, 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 la yumkin an takun illa billah. Pra që do thot, adhurimi, lutja, kërkimi ndihmës, shpëtimi, shpresa, gjithë thot janë dhe për Allahu i lartë madhëruar. إذا هذا هو الأصل الأول وهذا الأصل بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم وظل يدعو به إلى أن توفاه الله. كيوش بازا بار كيوش بارمي بار كي بروفيت عليه الصلاة والسلام أبريك أبرتصوليك تتنيرزي ديري سا الله ولار تدروه يا نور الشكير. نعم بل أننا في كل صلاة نقول إياك نعبد يعني لا نعبد إلا الله. نجدو أبريك e kemi gjithmonë të sura Fatiha, kemi o Zot vetëm ty le ta adhuroj. Wa iyyaka nasta'in, yani la natlubu al-'auna illa min Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu prej ti kërkojmë ndihmë, që do thotë ne nuk kërkojmë ndihmë vetëm se prej Allahut të lartë madhëruar. Limada li'annana nahnu 'abid lillah. Po pse? Sepse shumë thjesht, ne jemi krijesat dhe rob të Allahut të lartë madhëruar. Idha faradna min hadhihi al-'ubudiyyah, kharajna min hadhihi al-'ubudiyyah. وقعنا في ماذا؟ بس انا لارغوهمي dhe dalim prej këtij adhurimi, prej këtij robërimi ndaj Zotit të Madhëruar, atë ku shkojmë ne? Men yakhruj min hadhihi al-'ubudiyyah nas'a'a bis-salama yaqa' fi 'ubudiyyati ash-shaytan wa fi 'ubudiyyati an-nafs. Nëse ti largohesh prej adhurimit Allahut xhelal xhelaluhu dhe Zotit na ruaj, padyshim se njeriu do të shkojë në adhurimin e shejtanit ose të nefsit të tij. O ba'dhu an-nas taqulu limadha la tusalli? Disa njerëzve kur i thunë, pëse nuk falesh? Ja kol anë hru. A ju thotë, unë jam i lirë, bëj qëtë duhe. As në amë ori. Pra, bëj dhe veproj si pas dëshirës time. Në kol la. I theni jo. Ante bihala abd ande shema. Në këtë shpreje, i theni që është gabim, sepse ti në këtë rast i e rob i shejtanit. Wa ande me të dhira Allah subhanahu wa ta'ala, o të salli, ja hësullaka l'isja, wa dhika. Sepse, përsa kohë ti falësh dhe adhuron Allahun, Zotin tënë, Gjellë Gjellaluhu, ty do të ndodhi krenaria dhe ngritja që do të bëjë Zotin Gjellë Gjellaluhu në pozitë. Edhe në asëllën e uan, hua e khlasu të dimi la subhanu ta. Pra, parimi i parë është sinceriteti i besimit dhe i adhurimeve vetëm për Allahun Gjellë Gjellaluhu. Al asëllë e thani, al ishtima' la bud an nështemi' wa la nëftemi'. Parimi ose baza e dytë që në thamë është bashkimi dhe jo përçarja. Halë në nëbi sallëm o sëhamu të allari ishtemëru, au eftëru, o eftëru.
Pra profeti alayhi salatu wasalam me sahabut, ato u bashkuan apo u ndan? La bud an nashtami' kama ishtama' an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahaba radhiyallahu anhu. Pra patjetër që ne duhet bashkohemi ashtu siç u bashkuai dërguni Allahu bashkë me sahabët e tij radhiyallahu anhu. Ne shtemi ala rabb wahid subhanahu wa ta'ala. Pra ne bashkohemi në adhurimin e një Zotit vetëm. Ne shtemi ala nabi wahid alayhi salatu wassalam. Bashkohemi në bindjen e profetit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam. Ne shtemi ala sharia wahid. Bashkohemi në këtë legjislacion të shenjtë dhe të shtrenjtë që është shariati i Festivalit. Jeshtemi ahlel hajt, khams marat. Pra, panurot e lagjes bashkohen 5 herë gjemi. Jeshtemi ahlel al medina al qahja fi kull gjumë. Njerëzit e qytetër apo të fshatit bashkohen në gjemi një herë njahë, pra ditën e prekë. Jeshtemi ahlel hajt e fitër. Bashkohen në fitër në kurban ose në fitër atë në bajram. نجتمع في عيد الأضحى. بشكون يجي تشون قربان بيرام. تجتمع الأمم والأقاليم في الحج. بشكون بوبل لفيس التندريشنا للحج. وش قال؟ الاجتماع أمر به النبي صلى الله عليه وسلم. برا بشكيني اشت اردروه البروفيت عليه الصلاة والسلام برتجيت. لأن التفرق هذا ليس من حال أهل الإسلام. برشاريا نوكش ناتور dhe nuk është natyrë e muslimanëve. Hadhara an-nabi sallallahu alaihi wasallam min iftiraq al-umma. Profeti alayhi salatu wasallam na ka paralajmëruar në përçarjen e umeteve të mëparshëm. Wa amarna bil ijtema' ala ma ijtema' alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam was-sahaba radhiyallahu anhum. Dhe na ka urdhëruar që ne të bashkohemi në atë frymë dhe në atë mënyrë që është bashkuar i dërguari Allahu bashkë me shokët e tij. Fa amarna bil ijtema' hatta 'ala at-ta'am. Jemi urdhëruar që ne të bashkohemi qoftë edhe duke ushqyer, pra duke hëngër. Hatta fil julus. Edhe kur ne ulemi. Na'am. Bal an salat al jama'a takun hatta fi shiddat al khawf wa fi al harb, nejtami' wa la naftali. Gjithashtu edhe namazi i bashkuar është obliguar dhe është urdhëruar që ne edhe në momentet e frikës apo të shiut apo të vapës nxehtësisë madhe ne jemi urdhëruar që ne të bashkohemi. Ne shtemi ala ibadatillah. Pra bashkohemi për të adhuruar Zotin e lartë madhëruar. Ne para fil Fatiha. Ne lexojmë Fatiha. Ne qul iyyaka na'bud wa la taqul iyyaka a'bud. Iyyaka na'bud yani ne shtemi ya rab ala ibadatik. Pra themi vetëm ty të adhuroj, jo vetëm ty të adhuroj unë, po ne gjithë bashkë. Al umma kër gjeset i luaki. Bashkësia është si një trup i vetër. I dhe shteka min u rrugu të da ala husarë u gjeset bisarë u akëm. Nëse një pjesë e ti trupi ankohet gjithë trupi, gjithashtu shqetësohet. I dhe labud min e lishtima u adem e iftira. Pa tjetër që duhet këtë bashkim dhe mos përçarje në brënda bashkësisë. Hunak umur اختلف فيها السنة والجماعة. كجرا تصيرت كاميران مص بايتين ديتار ده أهل السنة والجماعة. هذه لا توجب الفرقة والنزاع والتفرق. بركيو نوكي دتيران ده نوكي يبليغون نيتك دان البرشاه. يعني هذا الشيخ ماذا يأخذ بقول إمامنا الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى. برشاه مديكوش ecën me mendimin e Imam Ebu Hanifës, pra sipas mendhevit Hanefi. Wa hadha ya'khud bi qawl al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Dikush ecën me mendimin e Imam Shafiut, pra mendhevit Shafi. Hal yalzam min hadha al-furqa wa al-ikhtilaf wa al-tanaazu'? A mos vao kjo tregon se ne duhet përçahemi dhe ndalemi? La la yumkin. Kjo nuk mund të ekzistojë. Li'annahum qalu idha sahha al-hadith fa huwa madhhabi. Sepse të gjithë imamët kjo frymë ka qenë, kjo është përcjell për tyre që për sa kohë fjala e profetit është e saktë, atëherë ky është mendhëti dhe rruga ime që unë ndjen. Yani ma hadha yajhar fil Fatiha bi qawl amin. Dikush për shembull e shpreh amin me zot lart. Wa hadha yajhar fil Fatiha bi amin.
Kurse për amin sema. Kurse dikush nuk e thot me zot lart, po e thot me me tunë sa ajo më. Hadi u jinhar at-tanazu wal-furqa wal-ikhtilaf. Pra, a mos vall duhet njerëzit ndahen për çan për shkak tyne? Wa na amara salihan baha. Ose ky nuk falet pasti apo ky tjetri pasti tjetrit? Nando, hal hadi al-mas'ala ikhtilaf fiha imma na'am. Atë shohim, a mos vall ka diskutime mbi disë imande te këto çështje? Po thënë اذا هذه المسائل توجب التنازع والاختراق اتهيك këto çështje nuk obligon që ti ndahesh për çahesh edhe largohen lakin indana masail lam yahtalif fiha as-sunna wal jamaa lam yahtalif fiha al-ain ka çështje të cilat nuk janë për çar ose nuk kanë rënë në kontradikta dietarët e as-sunnet wal jamaa yani mithal al për shembull لو جاء شاب vjen një magjistar يستعمل الشياطين i përdor shejtanët në magjinë e tij ose në veprat e tij. Wa arada yusalli bina madha. Dhe ky magjistari dëshiron që të falet dalë iman këne. Hal yusalli bina? Pra, logjika është ai duhet të falet tek ne, të dalë iman? La yumkin. Kjo nuk mundet. Hadi mesela lam yahtalif fiha as-sunna al-jamaa. Sepse kjo çështje nuk ka mosmarrveshje te dietarët. La bud an nakun ala ma kan alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam was-sahaba radhiyallahu anhum. Pra, logjika kush është që ne duhet unifikohemi dhe të bashkohemi me atë formë dhe mënyrë që ka qenë i dërguar i Allahut bashkë me shokët e tij. Ne nuk lanë të tabe ashkhas. Ne nuk ndjekim individ X apo Y. Ne tabe an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ne ndjekim profetin Muhammed alaihi salatu wassalam. Una kfar afdal ne sallallahu alaihi wasallam. Firq dhalla. Tumjet firq dhalla. Naam. Ka grupe të humbura. لماذا كانت ضالة؟ لأنها تتبع أشخاص وهؤلاء غير معصومين. Pse janë të humbura? Sepse ato ndoqen individ, të cilët nuk janë të përsosur dhe të përkryer, pra të pagabushur. Ma hiya al-firqa an-najiya? Po kush është grupi i shpëtuar? Hum atba'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Pra ato janë ndjekësit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Alladhina ijtama'u 'ala ma ijtama'a 'alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Të cilët bashkohen në atë logjikën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Idhan al-asl ath-thani min al-usul allati ata biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-ijtima' wa 'adam al-iftiraq. Baza ose parimi i dytë që duhet kemi parasysh është bashkimi dhe jo përçarje. Naam. Al-asl ath-thani. Parimi i tretë. As-sam'u wat-ta'a. Të dëgjojmë dhe të bindemi. Nesma wa tati'. Dëgjojmë dhe bindemi. Was-sam' wa at-ta'a takun fil ma'ruf. Dëgjimi dhe bindja gjithmonë bëhet për sa kohë është brenda logjikës mesë. Wa la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Siç e kemi thënë, nuk mund të bindesh ti krijesës kur ti ndesh me kundërshtim me krijuesin. Nesma wa tati'a fi man? Wallahu Allah subhanahu wa ta'ala amra. الرئيس أو من الله الله سبحانه وتعالى أمر هذه البلاد نسمع ونطيع لكن في غير معصية الله pra i pari i vëllit, i pari i bashkësis ne i bindemi sepse kjo është urdhri që ka muslimani që ti bindemi por gjithmonë bindja është në kuadrin e besimit duke mos kundërshtuar krijuesin. إذا لابد من السمع والطاعة. أطير الدود جيني ذا بينيا. فالذي يسمع ويطيع في المعروف أطاع الله سبحانه وتعالى. أيت سيدي جون ذا بيندا. ناتجيرا تشيزودي كاوندروار ذا ثوت سيكيري أتجوي ذا بيند. وأطيع الله. سبس الله ثوت بيندني الله. وأطيع الرسول. بيندني بروفيلي. وأولي الأمر منكم. لا تقصي نتيجة بارتي. فماذا نصنع؟ Atëherë çfarë duhet bëjmë? Rajë në shejtin e sultan, muhalif. Pam një diçka nga i pari jonë që bindesh ndesh me besimin. Ne të rolahu me hidjarë. E para është i lutemi Allahu që Zotit ta uzoj atë. Jo në sërëvan, la gjahëvan, alë manabë. Këshillohet fshirë razi dhe jo hap razi në përmjën dere apo në për grupe. Nusrih anfusën awalën. Para se të këshillojmë atë, korrigjojmë vetë vetë dhe përmirësojmë vetë vetë tonë. Lianna bi salah ar-ra'iyya yasluh al-ham. Sepse duke u rregullu gjendja e masës, rregullohet gjendja e parit. U ba'd an-nas yurid salah al-hakim wa huwa
Rej Salih, me salat për sëra. Ka disa njërës që duhet të rëgullojnë të parin e tyre, kurse i vetë është i prish. Ila labët me në sëmër u atëra dhe mërë. Pra, pa tjetër duhet gjinë dhe bindja e gjera dhe të cilët nuk bindë desh në besimë. U ba'u nësë nësë Allah al-Afi al-Salam. La ju rritë atëra mëtëra. Ka disa njërë zotin e rritë për tyre, që është gjithmonë revolucionar, pra asë i herë nuk i bindë të parë në të fili. La ju rritë në në nështëtëri. Nuk dëshiron që të kenë bashki muslimanë. La ju rritë al të kurë, al virajë al islamia, virajë fi halë. Nuk dëshiron që vëndët islamet kenë siguri dhe qëtësi. Jësë alë një fësat. Gjithmonë përpiqet që të shkatrojë. Jësë alë një khilat. Gjithmonë përpiqet që mbjelli grindjen në disë muslimanëve. Hal hadha, gja abih në mi sallallahu alaihi wasallam? Pyetja, a mos kjo gjë në asolli profeti alaihi sallallahu alaihi wasallam, pra këtë lloj besime dhe feje në asolli? Idhen, al asla thalit, annena nesma' u anotir fi gajri ma'siatila. Pra, parimi tre dështë, të bindemi, të dëgjoj dhe të bindemi, gjithmonë duke mos kundërshtuar krijuesit. Kjo është parimi. O të gjithë bërë më nësë, i dha dhahab, i dha dhuar në kufur, jasë bërë më të të. I shëfë ca njërë zotin e rrujtë, se të të sprovu, Allah më rrujtë për tyde, i shëfë kur shumë të vëndet e kufrit, janë njërësit më qytetarë i binde në tyre, regullave tyre të dhikë. A ma për bëllat dhe në islam, lasër në la parë. Kurse kur vjenë të të muslimanët, bërë njeri u me qëtur. As gjanë, as bindet, as kuk është të regullë pisë. Edhem, al wajib alejna, as sëmë në parë dhe rejë në masjetinë. Atëherë, dhe tyra që ne duhet kemi muslimanët është të të gjojë dhe të i bindet, gjithmonë duke mos kundërshtuar krijuesin e tyre. Naam. Al asl arabe. Parimi katër. Bajan al ilmu al ulama. Men huma al ulama. Tu a tregoj njerëzve kush janë njerëzit e ditur. Memmen na'khudh ad-din. Prej kujt do ta marrim fen ton. Memmen nasma' al fatwa. Prej kujt do ti dëgjojmë fetva. Fi hadhihi al ayyam nasra 'ala al salama hunak man ya'khudh al ilm wal fatwa min هذه الوسائل المطورة جوجل أو كذا. صوت